Loj, shqiptarë, siç ta prezi shqiptarët, do jenë ata që kanë frenuar. Rusia do vazhdojë të tentojë të krijojë konflikte të reja, sepse është në interesin e saj. Në Rusi ekziston një institut i quajtur RISI, i cili tenton të influencojë në Bashkimin Evropian e Europës nëpërmjet Ballkanit. Aty janë ish agjentë KGB-s, diplomat, akademik e tjerë të mëdhej. Pra, kjo nuk do shtrëngon ndonjëherë. Shqiptarët, sidomos Kosova dhe shqiptarët e Maqedonisë, do kenë akoma raste të tjera tunduese, destabilizuese, sepse në Ballkan shtetet më të brishta dhe jo të forta, jo stabil janë shqiptarët, si shteti shqiptar në Shqipëri, si Kosova, si Maqedonia. Kjo do jetë një gjë e madhe. Kjo Malizi po aq i brishtë është. Malizi u shkput hyn NATO, ato do të ndajnë me ne. Po do jetë konflikti te shqiptarët. Në Maqedoni do vazhdojë konflikti te shqiptarët, po se ne jemi të mbyllur me rusët, besoj. Jo, jo. Ish periudhën e Enverogjës që na vllazëroi të takonë me rusët tani dhe ne nuk kemi të mbyllur sepse shqiptarët e Maqedonisë janë shtet formues Maqedoni. E kam fjalën, ne Shqipëria nuk ka më lidhje me rusë, ka pas kurrë as historike. Shikoni, unë them Shqipëria nuk është e aftë dhe shumë e dobët për përçuar politikën e saj të jashtme kombëtare. Ka dhe një kryeministër i cili jo somë në opozitë, por nuk merr vesh atë punë dhe i ka hyrë ti bëj të gjitha vetë, nuk ka ekspertë që ja shkojë me atletë aty. Po mirë, kjo pikërisht kjo tregon që nuk merr vesh me ato atletë që ka bërë, po mos ta bëjmë qesharake bisedën. Ideja është që Kosova, shqiptarët, kombi shqiptar do përballet me situata më të vështira se kjo. Dhe nuk duhet këtë reagimin e kryetarit të parlamentit, i cili është reagim shumë jo profesional, vetëm për veselin. Është shumë problematik, pra kemi të bëjmë me profesionist të politikës botërore, me diplomat ekselent të Rusisë, me forca sekrete, me shërbime sekrete, të cilat mund të ngrenin teza dhe mund të zbehen dhe çështjen e Kosovës. Po, zogaj balancat botërore lëvizin. Po, them këtë që ky që e hapi këtu